Njërës përshëndetje, Naim Kapuçi sot do t'jo prezentoj këtë dish. Njerëz, e kina fjallën për Ferrari 488 Spider. Spider pse është kabriolet? Ta këshirë me mini herë këto partijën për para. Dritat njerëz, kur ta këshirë i ki kërpëve për para, ndohët si më konën një gjarëpën. Vazhdoj me tutje të felnet edhe të frenat. Felnet i ka 9x20 për para edhe frenat i ka keramik. Elementin këto e ka njajtin gjyrë si kire vetë. Felnet për masë janë 11x20. Mas derës e shoferit janë edhe aeroset për motorin që është këtu për mas. Për mas, i kina auspuhat mas pari shpetim qëre këtu, me dis, dritat onash këtu edhe elementet karbon afer dritave. Njerës, shka duhet me përmen është ki difuzor këtu, ekstrem i mal, për ndryshe, vazhdoj me tutje, këshirë me shpejt shka ka mrena edhe sidomos motorin. Njerës për me qelon, ta këshirë me këshisa mire kanë shti për mrena, nuk shë shumë. Motorin 3.9 litra me 670 kual fuqi. V8, do me thonë 8 cilindra i ka, e që tashti ja u kalzajsh ka do me thonë që kja 488. Njerës, 488 kubik ashtë zhvendosja e një cilindrit. Do me thonë, thash, 488 ashtë një zhvendosje, ki ka 8 cilindra, do me thonë, 8 zhvendosje, ka 488, 488 herë 8 bojnë 3.9 ose 3.900 kubik. Shumë interesant, thash. Ndryshe, sprintin 0 deri 100 i banë në 3 sekunda, më starojmi, por sheja i ka pasin 3.4, do me thonë në sprintin e ka ma shpejt se sa për sheja, normal që i ka edhe ma shumë qift rotullu si ka, 760, për sheja i ka pas 470, normal që i ashtë bish ma malë ki Ferrari. Në gjyra njerës, mu e sa për veti, nuk më pëlqen shumë Ferrari se nuk është në gjyre Ferrari, për mu e. Ferrari do të më koni kush njerës, kja është menimi jem, ju mundi me shkrua në komente se qëfar mendimi keni ju për në gjyrë. Vazhdojmë këtë mrena që dashtë njerëz mas pari. Ulset, kështu ka forma janë shumë të mirë, po edhe shumë të fortë. Do me thonë, nëse nisni për Kosovë, pe marë që dashtë ja petë këtë qembul, nëse nisni për Kosovë, mirëni injekcijat e kortizonit me veti se komi ju prish shpinash. Për ndryshe, kombinim, e kina këtu dzez, e kina carit si në gjyra për jashta, edhe besh. Për mrena, ullset edhe onësh. Motorin për mas njerës duhet me lezën njerë që ta është i vesh ngëne. E që ta është i e qeli kabriolet. Edhe u kry mua beti njerë, shka është edhe interesant që duhe kina një gjam, spidi kaldesh i gjam, edhe këta muj me mshel, ose me qelën komplet. Por me një e pak zhur më ma mirë për mdoko ta. Njerës, shka është Nissan, nuk kina radi këto, kërkun, apeshe, radia është e montu me qëto. Do më thonë, krejt senet, krejt elementet, radiat, ku është shpejtësin, krejt e kina këto. Ona është digital, për mrena hala, mekanik. Do më thonë du të me trusën nëse e ndronë drejtimin, edhe svirenat e kina këto. Që këto. Okej? Okay? Mujmi me janë ndru edhe profilin, do më thonë me qitën 5 sportit and race. Pidi, po shkojmë me bo një rund? Me ta bojmë një rund. Let's go! Edhe s'po folje, sa të se më kene thonë, po piska shumë e s'po një kur gjatë. Shumë crazy, ja? Shumë crazy, si dhe mos kërta kishë
qelë kje rënë, kërta kesh kabri, ja që shponijet kja, kja sa normal, ja? A je gati ti, si e li edhe hesh? Ha? Si e li edhe hesh ti? A je gati? Hajde, let's go! So, jetë edhe një herë vlashko, edhe një herë du të me trusëm. Shka po më menon? Bëze! Bëze, he? Bëze, man. Majo speedy. Çfarë kerre e smooth, bro! Çfarë kerre e smooth! Tëre, anjere e smooth!